Ditë më parë, reperi i njohur shqiptar Gjesti bëri një rikthim të dukshëm dhe të pritshëm përmes rrjeteve sociale, duke ndezur menjëherë interesin e fansave dhe të gjithë ndjekësve të tij. Pas një periudhe relativisht të gjatë larg vëmendjes mediatike dhe skenës muzikore, ai vendosi të ndajë me publikun disa momente nga jeta e tij dhe paralajmëroi se shumë shpejt do të kthehet fuqishëm me projekte të reja muzikore. Në postimin e tij, Gjesti shfaqi emocion dhe entuziazëm për rikthimin, duke treguar se puna në projekte të reja ka qenë intensive dhe e përkushtuar dhe se ai është gati të ofrojë diçka të re dhe të freskët për adhuruesit e tij. Menjëherë pas publikimit të këtij mesazhi, kutija e mesazheve të tij u mbush me urime, komplimente dhe inkurajime nga fansat, miq dhe kolegët e tij të industrisë muzikore, të gjithë duke shprehur mbështetjen e tyre dhe gëzimin për rikthimin e tij në skenë. Ndër shumë komente që tërhoqën vëmendjen e publikut ishte ai i këngëtares shumë të dashur Leonora Jakupi, e cila nuk nguroi të shprehte për zemërsinë dhe mbështetjen e saj për Gjestin. Zemra ime të ruajt Zoti, ka shkruar Leonora në një koment në postimin e Gjestit, duke treguar jo vetëm vlerësimin profesional, por edhe respektin dhe ndjesinë e afërsisë që e lidh me artistin. Ky reagim i Leonorës u komentua gjërësisht nga fansat dhe mediat, duke u bërë një nga momentet më të përfolura të ditëve të fundit në rrjetet sociale shqiptare dhe duke shtuar kuriozitetin për projekte të reja të Gjestit.